vendosur për të rregulluar qarkullimin rrugor, për të eliminuar aksidentet edhe për disiplinuar të gjithë ata përdorues mjetesh që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Sot kemi ardhur këtu bashkë me drejtorin e përgjithshëm dhe me drejtues të lartë të policisë shtetit për t'ju treguar pajisjen e fundit që kemi marrë, që është dhe në fakt pajisja apo teknologjia e fundit që përdoret sot edhe në vendet perëndimore, pajisje që kap në mënyrë të pandërprerë të gjithë shkelet që ndodhin në një segment rrugor të caktuar, në të katër korsit apo deri në 6 korsi nëse do kemi rrugë me 6 korsi. Është një pajisje që punon në mënyrë të pavarur, është një pajisje që punon ditën dhe natën, është një pajisje që nuk ka asnjë ndikim njerëzor apo subjektiv të gjykimit të shkeljes, në mënyrë automatike e regjistron shkeljen dhe e çon në kohë reale në qendrën e përpunimit që ndodhet në drejtorinë e policisë rrugore, dhe është një pajisje e cila mund të lëvizë lehtësisht në gjithë segmentet rrugore. Vetëm gjatë një ore që ka qenë këtu pajisja, ka regjistruar 305 raste shkeljesh të përdoruesve të mjeteve në lidhje me këtë segment rrugor. Të dashur përdorues mjetesh, kjo është një aparatur që nuk të krijon më mundësin që t'i shpëtosh shkeljes, pavarësisht se mund të njohësh ministrin, kryeministrin, deputetin apo këdo qoftë. Kjo është mënyrë krejtësisht automatike dhe gjoba do të vijë në bazë regjistrimit të targës që bëhet nga aparatura me foto dhe me video, do ju vi në shtëpi aty ku keni deklaruar dhe adresën ku keni regjistruar mjetin tuaj. Kështu që unë mendoj që duhet sensibilizohen të gjithë drejtuesit e mjetit, të gjithë, sidomos ata që në mënyrë të përsëritur shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, që të mendohen mirë përpara se të shkelin, sepse tashmë në bazë të kësaj aparature nuk ka më asnjë mundësi që t'i devijojnë apo të shpëtojnë nga penalizimi në lidhje me këto shkelje. Dhe pastaj në bazë të ndryshimeve që kemi bërë në kodin rrugor, penalitetet mund të shkojnë deri në heqje të patentave. Kështu që kujdes se tashmë nuk ka më mik, është vetëm kjo aparatur, punon ditën natën, punon kudo, në çdo segment rrugor lehtësisht dhe përpunon lehtësisht të gjithë shkeljen dhe gjobën si rezultat i shkeljes në mënyrë të pavarur, pa asnjë ndikim njerëzor. Kjo punon, na jep në video, na jep në foto që çdo drejtues automjeti, i cili mund të ketë nesër pretendime për të shkuar në gjykatë apo thotë nuk kam qenë unë, jep jep regjistrim, jep location, jep targën e mjetit, jep karakteristikat e mjetit, jep kohën reale kur ka qenë. Ne kemi një server që na i ruan, që nëse do na i kërkojë gjykata ne mund t'ia vendosim, nëse drejtuesi i automjetit ka pretendime, mund t'ia vendosim dhe njëkohësisht ne kur e vendosim gjobën, për faktin sepse kjo gjobë është gjobë në mungesë, printojmë edhe foton e mjetit, edhe gjobën dhe ja dërgojmë kundravajtësit, pra drejtuesit të automjetit. Mjetin e mund ta vendosim këtu, mund ta lëmë në Lezhë, mund ta lëmë në Shkodër, mund ta çojmë në Sarandë, s'ka rëndësi largësia. Fotot janë në infra, janë për natën, për ditën. Cilësitë e makinës janë të shumëfishta, për faktin sepse kur programohet, kjo mund të kapi edhe mjetet të cilat janë në drejtimin tani nga Tegu në Tiranë, por njëkohësisht kap dhe mjetet janë nga Tirana në drejtim të Tegu. Kap deri në 6 korsi.